Ky është horoskopi për ditën e sotme në Gota News. Dashi, është një ditë e qetë ku mund të shndrohet në një aventurë të çmendur. Jeta juaj shoqërore është padyshim duke marrë një kthesë të fortë tani. Parashikohet të jetë mbushur me argëtim. Demi, dikush rreth jush po punon për diçka që mund të bëhet e suksesshme. Nëse mund ta përfshini veten në këtë projekt, mund të përfitoni financiarisht dhe nga ana intelektuale. Gjeni se si mund të angazhoheni sot. Binjakët, nuk ka nevojë të friksoni për të pasur progres tani. Gjërat për të cilat shqetësoni janë drejt zgjidhjes. Nëse keni qenë të shqetësuar për një person, qetësohuni, sepse ai është në gjendje të zgjidhë vetë situatat e ndërlikuara. Gaforia, nëse keni nevojë për të arritur një qëllim që i keni vënë vetes, gjasat janë që zgjidhja të vinë në momentin e duhur. Sa i përket çështjeve të zemrës, mund të merrni lajme pozitive. Luani, nëse keni pritur për një kohë të gjatë që dikush të trokasë në derën tuaj me një bilet të artë për të ardhmen tuaj, jeni duke humbur kohën tuaj të çmuar. Premtimet që njerëzit kanë bërë për ju janë të vërteta, por ato mund të kërkojnë shumë më tepër kohë për të përmbushur. Merreni në dorë fatin tuaj. Virgjëresha, për të marrë atë që dëshironi me të vërtetë, mund t'ju duhet që të mposhni krenarinë. Jeni të përgatitur të pranoni se keni gabuar ose të paktën të kërkoni ndihmën që nuk keni menduar ndonjëherë se do t'ju nevojitej. Peshorja, nuk ka asgjë si një fillim i ri në një marrëdhënie të vjetër. Nëse jeni në një marrëdhënie të qëndrueshme, flisni me partnerin dhe mendoni për disa mënyra për të shtuar emocionin. Akrepi, dikush të cilin e keni menduar se e njihni si brenda dhe jashtë, mund t'ju shkaktoj zhgënjim. Ky mund të jetë fillimi i një faze të re për të dy. Shprehuni qartë rreth gjërave që mendoni se nuk po funksionojnë. Shigjetari, të përballeni me një vështirësi të pakëndshme nuk është e lehtë. Një person në jetën tuaj po kalon një tranzicion të madh dhe kjo nuk mund të jetë diçka për të cilën jeni të lumtur. Bricjalli, edhe nëse ndjeni sikur jeni në një pikë kthese të madhe në jetën tuaj, qëndroni me këmbën në tokë. Një person i dashur ka nevojë për një dëgjues të mirë dhe ndoshta një shpatull për t'u mbështetur. Ujori, merrini me rezerva gjërat që dëgjoni nga një person tek i cili keni shumë besim. Do të ishte më mirë që t'i merrni vendimet bazuar në fakte. Në dashuri mund të keni nevojë për ndryshime të mëdha. Peshi, kjo është një ditë për të përjetuar romans dhe për të qëndruar larg intrigave dhe mashtrimeve. Në aspektin profesional, dikush mund të përpiqet të përhap thashë theme, të cilat duhen trajtuar me qetësi nga ju. Për më shumë video të tjera, mos harroni të na bëni like dhe subscribe në Gota News Albania.